proteste nuk është rrëzimi kryeministri. Dhe vet ata që po e krijojnë këtë gjë janë të ndërgjeshëm. Po gënjen opozita po thoni? Jo, nuk po them se po gënjen. Po qëllimi nuk është që janë vetë ndërgjeshëm për këtë gjë, kështu që si do ta largojnë kryeministrin? Çka kuptimi? Do ta largojmë. Aq më tepër unë mendoj që kjo është një protest. Si më çe kuptimi, pse duhet rjej kryeministër? Një sekondë, si mund thuash në çfarë kuptimi do e largojnë ato dhe nuk e kanë për të larguar kryeministrin? Për çfarë më e kemi ne? Për Tiranë tamtamë. Mos do të mos ta largosh mos. Si e kisha diskutimin? Sepse, pse protesta nuk është element? Jo, si është? Ma thuaj ti, meqense e dike dhe pas ke sekretin. Pasi në mend, na thuaj ja ta them mua si rrezon kryeministri. Ose protesta, protesta është element kryesor për të përmbysur një. Ta mbaroj, po të më lësh ta mbaroj, ta them. Po pra. Po po thuaj që s'është ky qëllimi, thuaj mjetin, jo, po. Jo qëllim. Po thuaj, nuk e shkon mënyra për të rrezuar. Ju e dini shumë mirë se ç'është. Ja, na thuaj. Ja ta them unë. Për shembull, unë e konsideroj të pa kuptim të organizosh një protestë një muaj e gjys, dy muaj para zgjedhjeve lokale. O, po kur keni thënë? Për një sekondë ta mbaroj. Kur keni thënë ju që duhet protesta? Debatin e fundit e kam pasur në studio për protestën e kaluar, mos duhesh ajo. Kjo s'duhet, ajo s'duhet. Të dëgjova. Po trim, mos bëj protestë. Të dëgjova. Po jo kështu me gjuhën e ilistë, po dëgjova po, edhe gjua moderniste, kjo që do të them unë nuk është një ilistë. Nuk duhet. Kjo që bëni ju është një ilistë. Nuk duhet një muaj e gjys. Kjo që bëni ju është 3 muaj para muzikë, e një ja ja ja, po. Jemi 3 muaj, jemi 3 muaj para zgjedhjeve. Jo, tani ka mundësi ta. Po jemi 3 muaj para zgjedhjeve. Mund ta mbaroj argumentin. Po mos thua një muaj e gjys, një muaj gjys. Po jemi 3 muaj, 3 muaj. Nëse do të ndihmoj më çka po jo, po ndihmoj unë. Jo, po ndihmoj unë që të thjellohesh sepse një muaj e gjys, edhe unë do isha dakord se unë do hyja në fushat. Jam kandidat. Nëse aty ka 100 vjet. Jam 3 muaj, ju thoni një muaj e gjys. Nëse aty ka 100 vjet. Atëherë do të thotë manipuloni publikun me gjëra të tilla. Nëse aty pritet 100 vjet në protestë, atë do të thotë që kjo lëvizje ka mbështetjen të madhe mbar popullorit. Do të bëjmë një raport ku di unë. 1.7, 1.8 apo 1.9. Po kemi arritmua, kemi arrit. E ka çdo lëvizje, çdo protestë ka pasur një diskutim për bëvë. Po kush e pranon këtë 100 mishin? Kush do vit? Do i numëroni, do vini ti numëroni. Po mund të sjellësh më zotri mund të. Po janë si më janë si edhe ke protestat e tjera. Atëherë Rama duhet kishte ikë sipas kësaj logjike. Se ne protestat në këtë numër i kemi arrit. Dhe ai duhet të ikë edhe një herë. Ma gjej mekanizmin. Në qoftë se po atëherë pse thoni dha drejtë? Zë dha drejtë. Do ja kërrejë. Po zë ja pra se ju i keni bërë këtë protestë. Po do ja mbaroj logjikën e jetë të gjithësh atë. Ka drejtë detyruar ka edhe në dorë. Ishit 100 veta dhe nuk ka rrugëtuar. Po mirë pra kundërshto atë. Po nuk po mos po kundërshtohet e s'pom dëgjoj. Atëherë ta mbaroj duhet të pati ju se janë duke mbi humbi vendosur në Gazan. Ja pra donim ka argumenti jos që nëse kalon 100 mishi duhet kishte ikaj. Boçi, e bën paktin që do lësh edhe të tjerë. Le ta mbaroj argumentin ai për shtatë. Le ta mbaroj dhe pastaj po jo punë. Ne tu 3 muaj, 1 muaj gjys. Tash janë kështu i çtrëndë. Logjika ishte kjo zoti, po ç'e ta kupton. Pra, ju organizoni një protestë dhe pretendoni që do sillni shumë njerëz dhe keni mbështetje të madhe popullore. Dakor, s'po e vë njëri në dyshim këtë gjë. Po zgjedhjet janë mbas 2 muajsh, çoj të 3. 3, dakor, 3. Po viti sa ka 13 muaj ka. Në fakt unë sot në fakt muaj se çe janë muaj. Edhe njëherë. Në qoftë se ju keni këtë mbështetje po zgjedhjet erdhën. Kjo është mënyra për të goditur pushtet dhe për të rrëzuar pushtet. Tu është diferenca. Tani ta mbaroj se nuk e lejoj. Tu është diferenca ndërmjet një opinionisti dhe politikan. Tani mbaroj, ta mbaroj. Sepse unë s'mund ta heq protestën nga agjenda ime varësisht nga koha e datës zgjedhjeve. Kjo ka një element komunikimit politik të protestave. Ai kemi thënë, është mënyra kryesore e komunikimit politik të opozitës. Tani se sinqerisht eksagjeroj. Po ta mbaroj mos po më lë të bëj një argument. Thash dhe njëherë po i dua sakta gjëra ku i thua. Po tani nuk më gjikoni dot ju mua. Jo, po un me gjithë respekt. Jo, gjikoj, korrigjoj sepse po nuk më korrigjon as dot. Tani mos ta bëjmë këtë debat dot se nuk më korrigjon. Tashi janë ne po i flasim publikut. Tani nuk korrigjoni tani zoti Luciano, zoti Boçi, po jemi në aulat e universitetit ku korrigjoni. Po ke bëvë herës tjetër. Po tani profesor, të korrigjoj. Ai është profesor për vete, ju thoni ju korrigjoj. Po un kur bëj un gabim mos pranoj korrigjimin e ndihmës. Jo, po tani ju keni vështrime të ndryshme se korrigjoni shifra. Një korrigjim normale po nuk ka fyrë. Po pse korrigjimi ka fyrë brenda? Po jo, pra se ai nuk mendon që po bën gabim. Si ti që jeni ndaj ngjyrimit të zakonisht paguaj për fjalën kemi se në zemër nuk shkruajmë dot të kemi. O, eni, ne fjalën kishim dhe na kanë hequr dhe fjalën të pak. Në studio jo. Po ju po ai jo. Në studio keni me pak. Unë desha të thosha këtë gjë. Në qoftë se opozita rithemelimi është e aftë, mbledhin 100.000 veta në unë nuk po e paragjykoj, as do t'i mbledhja apo s'jo. Po them nëse është e aftë ta bëj këtë gjë, atëherë në gjykimin tim gëzon një mbështetje mbar popullore dhe zgjedhjet e ardhshme i ka të fituara. Dhe logjika që po bëj është kjo.
Po i vjet me ai zgjedhje. Një sekond pra tani. Jo, po kjo është, po i vjet, po do s'do hyni në zgjedhje, pse hyni në zgjedhje? Do hym, do hym. Po tani ai do zgjedhje kurrizion dhe patronazhistin. Po pse hyni? Edhe me administratën që turiston dhe me policinë. Edhe me gjëra të tjera, po sigurisht më. Po ai vjet pse hyni? Jo më do ti në zgjedhje do e mbrojmë, por ti që je aty, që do të bësh barazinë e opinioneve, mos përdor këtë logjik parake, sepse që ka kështu dhe në mënyrë matematikore ne duhet fitojmë zgjedhjen. Zgjedhjet do t'i fitojmë, do përplasimi me atë, sepse normal këto janë mekanizma të demokracisë për cilat do ngrihemi, që janë hequr opozitës dhe sigurisht që ka dhe këtë mbështetje. Unë me ju sot prisja të diskutoja për bashkinë e Elbasani, fakt se jeni një kandidat shumë i mirë. Po jo sot e ka përcaktuar dhe jeni dhe në kontradikcion dhe në karambol agenda është në këtë. Në vend që të flisni me ju për pushtetin lokal, po flasë për FBI-n. Po, si tha jeni, jeni tha temën e bashkije. Po temën e përcaktoni jeni ju. Pra, një kandidat për qytetin lokal, gjykodem gjyqin e FBI-s. Kjo është absurditet dhe qesharake. Absurditet. Çfarë? Ju jeni kandidat për qytetar bashkie. Po shaf jam po të them unë po shaf. Jeni kontradiksion. Jeni kandidat për një qytet. Po çto më thon? Ne duhet të flisni këtu për pushtetin lokal, jo për gjyqin e FBI. Po mra, kush vin ka një kandidat që do përfaqësoj Bradasheshin të flasi për gjyqin e FBI. Se Bradasheshi çfarë është? Apo po nuk flet do për gjyqin e FBI, pra e kupton apo jo? Për çmimin dhe me prizimin që përdorni ju studio, ky për çmimin që përdorni ju për njerëz të FBI, prandaj keni gatrim në këtë lloj opinioni. Kur të flasin për pushtetin lokal do visin kandidat për kryetar bashkie. Po jeni kontradiktor. Ka marrë si nën kryetar jeni politikan kombëtar apo lokal? Po folur për protestën ka ftuar Eni jo ti. Kur të ftosh ti për pashkinim ka folur po ju po saktoni. Për Bradasheshin do vi unë çka për ajo që do të thotë komunat e tjera për gjithë ajo që ngatrohet mesazhi, por gjithsesi kjo është një çështje juaj. Në çfarë e ke përcaktuar? Sqaro dhe zotë i Mbjaza, që ne kemi ardhur në proteste këtu, Luciano ka ardhur për këtë, për Bradasheshin, Elbasanin, Gjergjanin, Shirgjanin. Doni t'ua shpjegoj, atë që po thotë njëri që merret me komunikim. Atëherë, doni t'ua shpjegoj atë që po thotë Ilaza, ai si njëri që merret me komunikim. Atëherë po ta shpjegoj zotë Boçi, ajo që po thotë Ilaza është që ju nuk e marrni këtë gjë, gatëroni mesazhin, unë ju ftoj, unë ju ftoj për këtë çështje, po ju jeni mirë të revizoni dhe të merreni me çështjet tuaja. Tani u zgjidh kjo punë. Çështja është kjo. Un po gjykoj këtë gjë dhe do ta kap çik atë ku e la Lubonja. Ka dy tema. Ose një opozit mendon që me këtë regjim nuk futesh në zgjedhje dhe del aty deklaron edhe thot ne do protestojmë, nuk ikim derisa të rrëzojmë, ose në qofë se vendos të futet në zgjedhje, si që thonë Zoti Boçi apo lëvizja politike që ai përfaqëson, merret me agendën që është më imediate dhe më afërt. Ktu ishte gjykimi im. Dhe agenda më imediate është fushata elektorale, janë zgjedhjet lokale, janë kandidatët. Në këtë kuptim, kjo është një protestë e cila nuk e arrin as qëllimin, por ka dhe ngatrim agjendash. Këtë gjë desha, këtë gjë desha politikë. E para, e dyta dhe më mbylla pasaj fisë çfarë. Pastaj do bëjmë atë. E dyta, aksioni politik është shumë fishë. Edhe një dakord për dakord. Bëhet kudo, bëhet proteste vogël e madhe, zgjedhje. E dyta, për revolucion. E kuptoj këtë. Në fakt, opozita dhe për numrat, për numrat. Po, për numrat. Për numrat të tesh, për atë vogël. Nëse ata kanë 100.000 veta dhe i sjellin, inshallah i kanë, ata e kanë të fituar pushtetin lokal. Koca e vazhdojnë agjonin në gjiko, kjo është logika. Ato, qofse i kanë, ideja është po pse më njerëzit, ku janë njerëzit, janë Shqipërima, janë Shqiptar ato, nuk i kemi në njerëzit. Revolucioni që pretendojnë, njerëzit kanë vetën e tyre, janë qytetarë me mendim. Një fjali të lutë, dhe banesh një fjali dhe mbaron. Po jo më mënyra për shmuse që përdor ti nuk më pëlqen fare. Po që punë e madhe forma, se së pëlqen ju, po flasë për publikun. Po e ke shumë të keq, korrigjoje. Jo. Korrigjoje më kurse të vika keq ka fjala korrigjoje. Protesta nga 6 marsi e këtej. Sepse s'mund ta përdorësh të gjuhë për publikun se vjen për interesin e tij. Janë protestat më paqësorë që janë zhvilluar ndonjëherë në historinë e tranzicionit shqiptar. Opozita e Zotit Berisha dhe e Zotit Meta në krahasim me opozitën e Bashës dhe Monikës Kryemadhe më duken lule mua. Nuk kanë arritur akoma tek niveli radikalizimit të Zotit Basha dhe të Monika Kryemadhe. Tani këtë do të radikalizim apo lulen? Jo, këtë do një ju zgjidhni një temë. Ju duhet të zgjidhni një rrugë, o njërën, o tjetërën. Si komunikimin, kush është më efikase? Ja, më efikase është që t'jesh i qartë në strategji. Kush është? Jo, jo, nga këto dyja, se i parashtrove ti, mos jep tre. Nga këto dyja, radikale apo ajo me lule? Të dytën. Të dytën kush? Unë desha me ju se do diskutoja për bashkinë. Kush është e dyta pra? Lule. Do diskutoja me ju për bashkinë. Do diskutojmë, e ka, nëse jeni, nëse jeni, nëse jeni, e ka në agjend.
Po pse gjergji i Fabrisë është shumë elitar se bashkia e pasat, që po thua, që po thua. Është lëvizja... A i ditë i qëllimësit politike rësin e tyre? Se po diskutoj unë për së takon mua. Jo, jo, po ti pse që e ke qeshë edhe me vetën tate, se unë po diskutoj që është e serioze. Po jo, se mënyra si i ngreti teza dhe je përgjigje tretë edhe një herë, se nuk e sjarove publikun dhe mua, se je për sjaruar publikun. Ti je për radikalizim apo për lule? Se më the e dyta, kush është e dyta në këtë rast? Unë jam për politik. Po jo, më po the dy, atëherë thua njërën apo tjetrën. Protesta po e mitizon. Pyetja ime është një kë preferon nga këto. Ja, preferoj të dytën. Se ti bëre një krahasim të dy opozitave. Po e brenda PD-s të nxitni kandidatë për bashkët, preferoj të jeni fushatën elektorale, dakor? Dhe një herë tjetër, gjojmë vëmendje. Të instrumenta që ju takon, që mos e përdorë. Dhe që keni në dorë për ta çuar çështin deri në fund. Të qenurit. Jo bëri protesta. Të qenurit, gjoje, Iliaza. Dëgjoj me vëmendje. Të qenurit. Për këtë jam. I im kandidat për bashkinë Elbasan, pra të brada sheshin që e kuvizove ti. Shumë i mirë. Është privilegj. Po shumë është shumë i mirë dhe për mua. Dhe kjo më jep akses politik. Që po flas të flasësh për çështje politike. Edhe për po sepse jam opozita po hyn zgjedhje po eliminon opozitën ai Iliazaj. Po ti bën llogarit me kutin tënd. Kurse unë bëj me kutin e qytetarit. Nuk i bëj me qetësinë atij që vi këtu, jam ca mendime elitare unë se ne jemi aty, jemi në terren. Ne dim si goditet opozita. Si kërkohet eliminohet ajo. Unë po hyn zgjedhje ti thua, mos fol për opozitën, mos fol për eliminimin, mos fol për gjyqin. Unë po them, unë do të flas vetëm për opozitën. Gjyqi që ka, që ka film Hollywoodi, kurse jam disa mendime. Ta fjetë lokale, jam film artistik shqiptar, që ke këto mua. Revolucion, revolucion. Me këtë argument do, për fjallë në studio. Në fakt, lëvizja nuk është as pak revolucionare, por lëvizja që kryeson zoti Berisha, në fakt nuk është as pak revolucionare, por është vetëm reakcionare. Kaq, këtë desha të thosha unë. Kjo pasaj, ky termi është para. Po jo, këtë duhet ta shpjegosh, se mbyllot. Është kthim mbrapa. Jo, ky është ky viti. Na si mund të flasi për revolucion një person i cili drejtoi partinë 35 vjet? Kush ishin reakcionarë? Reakcionarë është kjo, jo revolucionarë. Ndaj kujt? Reakcionarë ndaj. Mund të jetë gjemi reaksioni për ata. Po reakcionarë ndaj kujt më? Kush është reakcionari? Kthim mbrapa. Okej, okay, se kjo na kthen në një diskutim që nuk është reakcionar, reacționar do reacțion ndaj kësaj. Ndaj kësaj. Reacționi në revolucion. Mund të jetë pozitiv, mund të jetë pozitiv patjetër. Reakcion që mund thjesht konstatoj. Reakcionare është pejorative se është instaluar. Atëre, ju lutem. Atëre, radikale Boçi. Boçi, të lutem, më lejo të vijoj. Radikale, revolucionare apo paqësore? Çfarë thot Berisha? Regia.